Ishin këto foto të cilat na bën një pasurim shumë të mirë të ngjarjeve që kanë ndodhur në botë, por ne shkojmë përtej kësaj dhe siç e bëjmë prerë në emisionin ton kur flasim për lajme ndërkombëtare, për ato që kanë ndodhur në botë, dashje për nëse do të bëjmë një analizë të shkurtër të 2019-s, kemi si përherë në studio Rozalba Bedon, producenten e lajmeve ndërkombëtare këtu në Adys CNN. I themi mirëmëngjes Rozalbës. Mirëmëngjes. Falenderojmë që është me ne edhe në këtë ditë të veçantë, duhet të themi. Dhe jam shumë lumtur që jam me ju edhe sot. Dhe për të folur për disa prej atyre temave që ti ke menduar që kanë qenë më signifikative. Pra më do me thënë se për 2019. Mendoj që pa dyshim Donald Trump ka qenë protagonist absolut pa. I zhvillimeve të vitit 2019. Gjithçka rrotullohet rreth Trump, me sa duket. Ka bërë lajme presidenti amerikan në çdo muaj të vitit, ka qenë protagonist absolut në çdo media. Duke filluar fillimisht me 2019, në fakt solli për Trumpin zhvillime dramatike do të thoja, ka qenë protagonist që prej nisjes presidencës së tij, nuk kanë rreshtur skandalet ndaj Donald Trumpit. Megjithatë, 2019 ka qenë një vit vendimtar. Ka qenë viti kur u përfundua fillimisht raporti për ndërhyrje të mundshme, për bashkëpunim të mundshëm me Rusinë, ndërhyrjen e Rusisë në zgjedhjet presidenciale të 2016-s. Ishte një hetim që nisi, ishte i hershëm që kishte filluar sa të qenë 2016-ën dhe përfundoi, arriti në një konkluzion vitin 2019. Ishte një hetim i drejtuar nga prokurori posaçëm Robert Mueller, i cili arriti në përfundimin pra se nuk arriti në një konkluzion konkret nëse Donald Trump kishte bashkëpunuar ose jo me Rusinë, duke lënë të hapur interpretimin për Kongresin, ishte Kongresi ai që duhej të vendoste. Pastaj pikërisht kur u duk sikur Donald Trump u çlirua nga ky kërcënim, sepse me raportin e Robert Mueller u shtuan thirrjet për impeachment të presidentit amerikan edhe pse nuk pati një përfundim konkret. Sure. Demokratët e interpretuan pra si e pan këtë si një mundësi që Trump kishte ndërhyrë të kishte bashkëpunuar me Rusinë për zgjedhjet presidenciale. Megjithatë, ndërsa i shpëtoi impeachment në këtë rast dhe pikërisht kur filloi të brohoriste fitore presidenti amerikan, mbi një tjetër skandal, siç ishte ai i Ukrainës, doli në dritë, pra filluan mediat amerikane të raportonin për këtë telefonatën e famshëm mes presidentit Ukraina Zelenski dhe presidentit amerikan Donald Trump, ku ky i fundit i kishte nxitur të niste hetimet ndaj rivalit politik Joe Biden, ndaj djalit të tij që punonte për kompaninë ruse Burisma, duke menduar pra duke shtyr hetimet për djalin e tij dhe duke menduar që Joe Biden kishte një rol që kishte favorizuar djalin e tij pra në Ukrainë. Edhe në këtë rast nuk ndodhi ashtu siç ishte me Rusinë. U shtuan thirrjet për impeachment, demokratët deshën impeachment sikur më parë Nancy Pelosi, kryetaria e dhomës përfaqësuesve, e cila deri më tani kishte rezistuar thirrjeve, vendosi pra se kishte materialet mjaftueshme për të bërë impeachment. Dhe është një histori pasaj që vion dhe kemi ndjekur në dashamirësi. Ka pasur dëshmi shumë forta në Kongres. Ka qenë një zhvillim shumë dramatik sepse ndodhi për ndarësh atë diçka tjetër, që ndërkohë që këto ndodhin, kjo duket sikur kjo natyrë e sulmeve ndaj zotit Trump është bërë zakonshme edhe për të. Tani do të ishte një ditë e çuditshme nëse nuk do të kishte diçka duke ndodhur në vimësi ndaj tij, qoftë kjo me Müllerin apo me impeachment tani. Megjithatë ai bëri disa gjëra, ka një ekonomi e cila po shkon relativisht mirë, që është pikë për të. Njohu Jeruzalemin si kryeqytetin e Izraelit në vitin 2019, që ishte gjithashtu një ngjarje në arenën botërore, bëri të heqin nga Siria, që u kritikua. Ka qenë protagonist absolut, e vërtet në arenën ndërkombëtare. Unë ndala më së shumti në zhvillim politik në Shtetet e Bashkuara. Megjithatë, Trump padyshim që ka qenë një protagonist në arenën ndërkombëtare me politikat që ka ndërmarr, ka tërhequr Shtetet e Bashkuara nga marrëveshja bërthamore me Iranin, nga marrëveshja klimatike që ishte një tjetër hap shumë i rëndësishëm. Dhe që mendohet që do të ketë pasoja, të rroqit trupat amerikan nga Siria Veriore, duke i hapur rrugën ofensivës së Turqisë kundër kurdëve atje. Ka ndërmarrë pra politika që kanë pasur efekt në të gjithë botën. Në samitin e fundit të NATO-s, zbuti tonet, ishte disi dhe njohë rolin e rëndësishëm të NATO-s. E vërtet, ndoshta i këshilluar dhe nga këshilltarët e ti, pasi gjitha politikat e ndërmarrë e kote fundit kanë qënë shumë polemizuese. Dhe për ta mbyllur me Trumpin, si e para shikon këtë 2020-ën për të? Sepse gjithë këto, që se kemë parasysh dhe impeachment, 2020-ën do t'jetë vitë zgjedhjes për Trumpin, është vitë vendimtarë.
Nuk dihet se si sigurisht që ky skandal, kjo çështje impeachment e ka njollosur moralisht presidentin amerikan, por nuk dihet se si do të mund të përkthehet në rezultate politike. Donald Trump nuk e ka humbur popularitetin e tij, madje ka disa sondazhe që tregojnë që ka pasur rritje të mbështetjeve, pikërisht për këtë që përmendi Blendi, ekonomia amerikane ka pasur rritje, ka pasur Donald Trump i ka mbajtur disa nga premtimet që i ka dhënë bazës mbështetësve më të flakë të tij, dhe kjo për amerikanë për shumicën dhe për bazën mbështetësit e tij është e mjaftueshme. Mendohet që skandali impeachment thash do ta njollos figurën e tij, megjithatë nuk mendohet që do të përkthehet në disfat për Trumpin zgjedhjet presidenciale. Pra gjithashtu janë që dhe në fakt duhet të themi edhe këtë gjë që zakonisht amerikanët e rizgjedhin presidentin. Trendë katër presidentët e fundit janë rizgjedhur. Hiq George Bushin e parë që humbi ndaj Bill Clintonit në situash sprovën e ti për të rizgjedhur, pastaj gjithë të tjerët, Clintoni u zgjodh dy herë, Bushi i ri u zgjodh dy herë, Obama u zgjodh dy herë, i kanë bërë dy mandate. Që gjasat janë që edhe Trump të zgjidhet prezidenti. Gjasat janë, sepse, si që kemi thënë dhe më herë, demokratët nuk kanë një kandidat fort që do të rivalizon të Trumpin, dhe mendohet që ka shanse presidenti Amerikan që të rizgjidhet. Mirë, kalojmë tek tema që po folim për Trumpin. Zoti Johnson, që rriti me 6.2% pagën minimale. Po, por nëse do të flasim për ngjarjet e vitit, më shumë se Brexit besoj nuk ka. Jo, jam dakord, po do të them pse se kishin zgjedhur më parë këtë tipin. E pra, e donin Johnson britanikët vërtet, e ka edhe më shumë. Tani e duan edhe më shumë e vërtet. Brexit ka qenë padyshim ngjarja një nga ngjarjet më kryesore të vitit 2019. Ka qenë një kalvar torturues, do të thoja, që nuk konkludohej. Ka nisur pra me përpjekjet e Theresa May disa herë, ka negociuar me Bruxellin, kanë qenë negociata të ashpra, me ultimatume, me vendosje afatesh, me thyerje afatesh, të cilat pra përfundonin pas një rezultat. Theresa May arriti një marrëveshje me shumë mund me Bruxellin, e cila është kundërshtuar 3 herë nga ligjvënësit britanik. Në jonë e tretë, Theresa May ka dhënë dorëheqjen, e sfilitur pasi ligjvënësit britanikët mësuan fuqinë e fjalës jo, mësuan thonin vetëm jo. Kështu që përballë Brexit hyri në një ngërç nga i cili ishte vështirë dhe u mendua që nuk do të dilte, Theresa May nuk do t'i arrinte të paktën. Marrëveshja e negociuar prej saj kundërshtohej vazhdimisht, ishte kjo pika e famshme e mekanizmit frenues me Irlandën e Veriut, këta nuk deshën që të lihej kufiri i hapur mes Irlandës Veriut dhe Irlandës Republikës Irlandës, sepse mendonin që Britania do të mbetej e mbërthyer në Bashkimin Evropian. Theresa May pas 3 përpjekjesh të dështuara i jep dorëheqjen duke i lënë nga NSYNC bye bye bye. Bye bye. Me të dorë. Duke i hapur rrugën pra Boris Johnson, i cili u zgjodh përmes zgjedhjeve brenda partisë konservatore. Megjithatë, Boris Johnson e mori drejtimin e qeverisë në pozita jo të favorshme, ishte popullor, ishte një lider shumë popullor, i cili u mbështet gjërësisht. Megjithatë, konservatorët kishin humbur shumicën në parlament, çka këti ishte vendimtare për të kaluar çdo ujdi për Brexit. Kështu që edhe Boris Johnson u përball me vështirësi të shumta, negocioi me Bruxellin, ai ishte kundër backstopit, thoshte backstop is dead, e reklamoi vazhdimisht, i premtoi britanikëve që do të vinte me një ujdi të re, dhe në fund ja doli në samitin e Bashkimit Evropian, samitin e fundit, arriti doli tymi i bardhë nga Bruxelli dhe atëherë u pasi një sinjal pozitiv më në fund ngërçi Brexit po zgjidhej. Megjithatë, kthehet në Britaninë e Madhe, aty ku edhe betejë ishte më e vështirë dhe mori një tjetër jo nga parlamentarët. Në fakt, numri i mbështetjeve për ujdinë e tij kishte rinegociuar mekanizmin frenues duke e zëvendësuar me disa kontrole kufitare që, si thua, praktikisht i kthejnë kontrollet në Irlandën e Veriut. Në fillimisht u rrit numri i mbështetjeve për marrëveshjen e tij, megjithatë deputetët nuk pranuan që ta miratonin ato në kohë, në mënyrë që Britania e Madhe të dilte nga Bashkimi Evropian në 31 tetor. Data fillestare ka qenë 29 marsi i vitit 2019, është shtyrë disa herë, 31 tetor ishte i fundit, skadoi edhe ky afat. Boris Johnson i gjendur përballë vështirësive dhe përballë këtij ngërçi të ri, vendosi që e vetëm mënyrë ishte mbajtja e zgjedhjeve për të forcuar pozitat, për të fituar më shumë mbështetje. Gjë që i ndodhi dhe tani ka mbështetjet e mjaftueshme, ujdia e re e Brexit u miratua në 20 dhjetor, është një sinjal që Britania e Madhe tani
besohet që do të dalë në 31 janar është afati i ri. Pritet që Britania e Madhe të shkëputet. Boris Johnson i ka numra tani që të negocioja të ujdin që do vetë, ta marri procesin në dorë ashtu si që do vetë. Kështu që mendohet që Britania, ajo që mendohet që është problem, është rinegocimi i marveshjeve tani tregtarë në Bashkimin Evropian, sepse ka vendosur një afat që do tjetë 31 djetori i vitit 2021 dhe mendohet që mund tjeti pa mjaftueshëm. Dhe këto mund të dalin pa marveshje tregtarë. Një bjetje për ty, duke parë që kjo qështja e Brexitit ishte shumë e komplikuar, zjati shumë, e tjere tjere. Do tjetë dalje Britanis me një efekt domino, apo do tjetë efekti kundërt që ti paralel mëroj vëndet e tjere që mos të hymë kësaj belaje se nuk duja dalim do të kur? Mund t'jen të dyja skenaret, bëndi vërtet, nuk do t'dija të ja një përgjigje tamam, efekt domino pa dyshim, ka që një proces aq i komplikuar, të gjithë e kam përgjigje, është më e vështirë të dalësh nga Bashkimi Evropian se sa të hysh, kanë menduar disa. Kam përgjigje që duke parë gjithë kalvari, po mendoj që ky kalvari Britanisë së Madhe, mendoj që ka shkurajuar vende si Spanja, ose se ka pasur thirrje edhe në Itali, nga populistët italianë në Holandë. Për ta mbyllur, sepse jemi edhe në limit të kohës, të prekim pak sa, sepse ky vit ka shënuar edhe ka qenë viti i aktivizmit apo nëse kemi parasysh Gretën. Thuhet që ka qenë viti kur e cila është në qendër të vëmendjes së çmimit që fitoi. Bota hapi syt mbi pasojat e ndryshimeve klimatike. Ka qenë viti i ndërgjegjësimit pra për pasojat që ka ndryshimi klimatik në botë. Ka qenë një vit plot aktivizëm. Greta Thunberg ka qenë padyshim protagoniste. Mund ta cilësoja edhe si personazhin e vitit këtë vajzën 16 vjeçare, e cila dje BBC kishte një intervistë me babain e saj, tregonte që ka vuajtur nga depresioni dhe kjo çështja po vërtet çështja e krimës shumë për atë vajzë. Duket sikur i ka rikthyer lumturinë, babai tha që nuk fliste prej kohësh, është po lufton me mishë me shpirt kjo vajzë për këtë çështje klimatike, por nuk do të thoja që vetëm Greta Thunberg ka pasur një mobilizim mbar botror, do të thoja, është vënë re edhe në zgjedhjet që janë zhvilluar këto vit, në zgjedhjet europiane, në në Gjermani, në Francë, kudo ku janë zhvilluar zgjedhje, partitë e gjelbërta kanë fituar mbështetje më shumë. Çështja e klimës. Ne do të jesh i verbër mos a shohim se klima na ndikon edhe motin. Edhe po shikojmë se ç'po ndodh në Australia. Australia zjarret në Amazon, do të përmendë zjarret në Amazon. Miliarda vjet e tjera e tjera e tjera, por ne jemi këtu, ne po bëjmë dëshmi të kësaj që po ndodh, të rrish duar krysh në këtë do të ishte katastrofë, do të çmendurin në të njëjtën kohë. Vërtet, megjithëse nevojiten shumë përpjekje dhe kjo s'është asgjë çfarë është bërë tani, por ky vit duket sikur është viti i kthesës, do të thoya sepse ka pasur një vërtet një mobilizim edhe për shkak të Greqisë. Njëri i vitit me qira fjalë për Times Magazine. E meriton. Mirë Rozalb, shumë faleminderit për gjithë vitin që na ke qendruar pranë edhe të diskutuar. Faleminderit. Mirë, goza që jeni kombinuar kaq bukur bashkë. Po, jemi shumë të kuqe sepse duhet të shfundi vitit.